Unë do doja që ne të kalonim në një tjetër temë. Bëhet fjalë përsëri, sigurisht për një ngjarje kriminale, dhe këtë herë kemi të përfshirë edhe prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar SPAK, e cila ka vendosur që kërkoi pra që të pushoheshin akuzat për dy nga persona të cilët janë shumë të përfolur në krimin në Shqipëri, për Plaurien Dervisha dhe Luzim Berishën, për vrasjen e Vajdin Lames dhe Artan Arsit në vitin 2005. Dhe këtë kërkesë gjykata e posaçme e ka miratuar. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka marrë vendimin për të pushuar hetimet ndaj Luzim Berishës dhe Plaurien Dervishajt, të akuzuar për përfshirje në vrasjen e biznesmenit Vajdin Lame dhe miku të tij Artan Arsi, ngjarje që ndodhi në vitin 2005. Vendimi i marrë të martën nga gjyqtare Rudina Palloj erdhi pas rishikimit të kërkesës së SPAK për herë të dytë, pas tre vitesh hetime që nuk arritën të provojnë përfshirjen e të dyshuarve. Biznesmeni Vajdin Lame u vra brutalisht në vitin 2005 kur Tritoli i vendosur në ashensorin e pallatit ku ai banonte shpërtheu. Pas një rishikimi më të thelluar në vitin 2020, SPAK i riktheu këto hetime, duke i akuzuar për përfshirjen në një grup të strukturuar kriminal. Pas rifillimit të hetimeve, prokuroria e posaçme grumbulloi prova të cilat krijonin dyshime të arsyeshme në lidhje me autorët e vrasjes së Vajdin Lames dhe Klodian Saliut. Mëtej, SPAK u drejtua gjykatës së posaçme me kërkesën për caktimin e masës së sigurisë ndaj 6 të dyshuarve: Lulzim Berishës, Indri Taullajt, Lufta Reçi, të dyshuar për vrasjen e Klodian Saliut, Vajdin Lames, Artan Arsit. Për vrasjen e Lamaj dhe Arsit, gjykata pashtu kërkoi burg për Emiliano Shullazin dhe Viktor Ymerin, në një kohë që ata ndodheshin në burg. Por pas tre vitesh hetime të zgjatura, ku janë përfshirë dëshmi, prova dhe analiza të detajuara, SPAK arriti në përfundimin se Berisha dhe Dervishaj nuk kishin rol në këtë vrasje, duke ndarë kështu çështjen nga të tjerët akuzuar, si Emiliano Shullazi dhe Indri Taullaj. Pikërisht për këtë gjykata vendosi të mbështesë kërkesën e SPAK, duke pranuar se nuk kishte prova të mjaftueshme për vazhdimin e procesit kundër tyre për vrasjen e Vajdin Lames dhe Artan Arsit. Ndërkohë, Plaurien Dervishaj ndodhet i arrestuar dhe po qëndron në paraburgim në Shqipëri, ndërsa Luzim Berisha është i arrestuar në Spanjë teksa është bërë kërkesa për ekstradimin e tij drejt vendit tonë. Avokat, dua ta nis me ty këtë bisedë. A është ky një dështim i SPAK-ut që nuk provoi dot një akuzë që kishte ngritur, apo tregon në fakt një gjë komplet tjetër, një anë profesionale? Me thënë të drejtën, do të kemi parasysh që nuk është një pasarel vajtë në gjukatë, sidomos në gjukatën e posaçme. Jo. Pra do të unë besoj që kjo është era e dytë e SPAK-u, fatikisht shkon me kërkesën për pushimin e çështjes. Po, është era e dytë. Ka shkuar dy herë, po. Faktikisht gjyqtari i seancës paraprake është po njëri gjyqtar, sepse kështu funksionon, i cili normalisht i la e ktheu çështën për hetime të mëtejshme, pra në mënyrë që të paktën ashtu në prima facie, siç ishte me ato indicie, nëse mund t'i quajmë se prova, s'mund t'i definojmë, duke pas parasysh që në fund fare vetë SPAK-u për herë të dytë, pasi bëri kërkesën për pushimin e çështjes, deklaroi se nuk ishte prova që mund t'i implikonin Luzim Berishën dhe Plaurien Dervishën. Që do të thotë që realisht e ka pasur të pamundur, po themi SPAK, të arrinte që të provonte që këta ishin apo nuk ishin të implikuar pikërisht në këtë vrasje. Unë besoj që sa më shumë kalon koha, aq më shumë venitet, po themi, të paktën konkluzioni pozitiv për gjetjen e vrasës. Kështu e gjykoj unë, ndoshta e kam gabim, sepse edhe në aspektin profesional duhet kemi parasysh ai që ndodh në kuptimin e veprimeve të para hetimore, intensiteti i tyre në vitet, në muajt e para, javët e para, muajt e para, vitet e para janë shumë të rëndësishme. Edhe për atë që ne i themi për gjetjen e provave, ndoshta edhe eksperti mund të ketë na tregoj diçka më mbrapa. Patjetër, unë thjesht po nuk e kuptoj, jo, po flasam, jam një shok i parim. Profesore, realisht. Dhe bëhet gjithmonë e më vështirë. Kjo kam frikë se do ngeli një nga ato vrasjet, po themi, të pasbardhura. Kupton, është ishte vrasje tipit mafios, me eksploziv, në ascensor, të paprovuar. Aso ko, paktën, se çfarë ka ndodhur, pali, paktën, çfarë është thënë, ëh? Çfarë është thënë? Se pikrisht se nuk ka edhe, prova. Edhe SPAK-u. Jemi këtu, jo, se ndoshta palët e din, do e thoja. Jo, se ko e kanë, domethënë. Ndoshta, edhe ajo, po, do e thoshë, pa provuar. Tani, jo domosdoshmërisht do duhet të bëjnë presion viktimat në thojza ose përfaqësuesit e viktimave. Yeah, unë besoj që kjo është detyrë e shtetit, kjo është detyrë e prokurorisë, e cila normalisht ngren akuzën në emër të shtetit. Sepse
kemi të bëjmë një vrasje cila ka tronditur opinionin publik, shoqërinë në përgjithësi aso kohë, dhe ishte tipike të paktën për ato indice që u dhan me eksploziv, në ashtensore të tjera. Pra, disa, besoj që disa gjëra lidhe me vendngjarjen në dim, nuk është se në pasojën që u arrit, të paktën. Pastaj pjesa tjetër e mekanizmit e tjera tjera se duhet kemi parasysh një gjë. Edhe që ta dënosh një person vetëm thjesht me disa indicie se kohët e fundit çfarë ndodh. Pra un po them e kthe me keqardhje, ne që uni kemi vendimin gjykata. Një standard duhet të disa indicie, shumica e disa indicieve sipas tyre mund të krijojë mbindjen që ky është autori ose deklaruat fajtor. Pra thjesht indicie apo kuqizuar me prova. Po them absolutisht pikërisht pak, këtë po themi. Problemi është indicia është një element për të dedurguar tek prova. Disa indicie janë elemente për të shkuar tek prova. Absolutisht, pa indicie ne nuk mund të shkojmë askund, se do kërkojmë provën. E kërkojmë anë të indicieve, kështu është e padiskutueshme. Por që të nëse gjërat ngelin vetëm tek indiciet, nuk mund ta dënosh një person. Ka ndodhur në Shqipëri që e kanë dënuar. Madje nëse do, ka ndodhur masivisht, le të them. Patjetër masivisht, ja, e ka të drejtë eksperti, madje po i themi diçka, madje në praktikën e gjykatës lartë, të kolegjit të bashkuar, kolegjit penal të gjykatës lartë, ka dhe diçka tjetër që thuhet, sankcionohet. Mund nuk e dënon dot asnjë me një provë të vetme. Edhe me një provë të vetme nuk e dënon. Duhet të ketë kryqëzim. Gjykata amerikane ka edhe poshtë gjurmë në gishtë. Nuk mundesh dot. Ka edhe poshtë gjurmë në gishtë. Pra qoftë edhe me një provë të vetme. Dhe për mendimin tim, nëse nuk ka informacione të kryqëzuara, faktikisht në lidhje me veprën penale, me mënyrën, në kuptimin e përmbushjes në mënyrë kumulative të elementeve veprës penale etj., nuk mund ta dënosh një person. Dhe normalisht këtu në rastin konkret mund të ketë pasur, po themi, një dëshmitar ka thënë luftarë që ka qenë dëshmitar i kësaj. Disa sipas ti, disa informacione të cilat, nëse këta informacione faktikisht nuk kanë të lidhë fare me po themi me veprën penale ose më themi me pasojën që ka ardhur, i bie që nuk implikon dot. Don mund të ndodhë sepse ka një diçka edhe në aspektin procedural, do duhet ta themi për të lëshkuesit një herë mirë. Nuk është askush, po themi, nuk është qytetari, nuk është i pandehuri që do duhet në gjykatë të provojë që është i pafajshëm. Jo. Detyrë për të provuar që është fajtor një person, një i pandehur, një qytetar etj. Është i prokurorisë. Ajo e ka për detyrë, ka barrën e provës që të provojë fajsinë. E çove në gjykatë atje ke detyrimin që të provosh që unë jam i fajshëm. Ne kuptoj. Unë s'kam për detyrë të tregoj që jam i fajshëm. Zgjedhë provat. Nëse nuk i ke, madje prandaj thotë që pushohet çështja ose deli pa fajshëm etj., sepse fakti penal nuk ekziston ose nuk provohet nga organi i akuzës. Nuk e provon dot zotëri. Ai dhe mund ta ketë bërë, por nëse ti nuk e provon dot, ai nuk mund të dënohet. Sepse dhe dyshimi është në favor të pandehurit. Edhe dyshimi, ai dyshimi i famshëm që përmendet shumë edhe disa herë, sidomos në aspektet hetimore paraprake përdoret mjaft për masën e sigurimit. Kupton? Dyshimi i arsyeshëm i bazuar në prova, gjasme, gjoje. Qartë. Është thjesht vetëm një alibi për të marrë ato masat po themi të karakterit emergjent të masës së sigurimit. Por realisht nuk është e lehtë që të implikosh persona apo njerëz, të cilët nuk kemi të bëjmë me fakte, me prova të qëndësishme për t'i ngarkuar ata me përgjegjësi penale. Dhe për mendimin tim, kjo ka ndodhur këtu. Ti themi ca gjëra aty ashtu si janë. Me qartë. Sot Recepi, një ngjarje ndodhur në vitin 2005. Tani duhet të rrim pak në kontekstin e kriminalistikës të nuk isha më ekspert, sepse në 2003-shën u largova për arsyet. Por me një, ndoshta edhe politike. Besoj me një çantë të madhe profesionalizmi. Patjetër, patjetër. Largova po gjysëm me dëshirë, do të thonë. Më ka ardhur keq për hirë vërtetë, se zakonisht për të ndjerin, do të thonë, nuk kam para asin të punoj dhe ka qenë oficer ekselent për hirë vërtetës. Nuk, ndoshta dikujt, ndoshta si shkon shumë për shtatë, do të thonë, po nuk i bënd të syrit dritë, do të thonë. Ka qenë në shumë detyra, po dhe ka qenë komandant i repartë kërkimit, ka bërë arestime këshu të emrave shumë të njohur të botës krimit. Edhe në 97-ën mas i hapën debat, domethënë ata kryetarët e komiteteve kështu kanë përfunduar në komisariatin drejtori të Tiranës, domethënë fal grupit që u dhite Indieri, domethënë dhe për hirin e tetës ruaj konsiderata shumë të larta, domethënë si individ dhe si profesionist. Tani lidhje me e para herë nuk marr përsipër të analizoj vendin e gjykatës për korrektes, por të them diçka domethënë
Vedin Lama kishe masa të larta sigurie, domethënë, në lëvizjet e tij për hir të vërtetës, domethënë. Për shkak të kohës, për shkak të rrethanave të tij si pozicione. Kishte masa të larta sigurie, madje ndoshta edhe disa që kishte patur në punë, vazhdonte të kishte njerëz të tij. Privatisht apo jo? Po. Privatisht. Pra asesori flitet që ishte asesor personal. Do të themi që nuk kishte vendosur. Jo, nga shtendja. Asesori nuk kishte në përdorim. Pra le të kthehemi tek ajo që veprimet e para timore janë gjëra të papërsëritshme dhe po të shpëtuan provat, domethënë në ato momente situata vështirësohet aty. Pikë pyetjen e parë që do bëjmë, si arritën të hyjnë tek asesori i Zotit Lame që vendosi. E kishte që të vendosë asesor privat këtë, që përdori vetëm. Në dinin time po. E kuptoj. Që ndoshta mund të pasë edhe një person përgjegjës aty që rrit. Patjetër. Nëse doni kështu, mbase bëndhi interes për publikun në dinin time. Po, kjo është shumë rëndësishme. Në dinin time kishte bler Benzin Avier Solanës. Të blenduar, domethënë. Super mjet. E kupton, me masa shumë të larta sigurie, nuk i mungonin tarët, edhe si menaxher dhe si biznesmen ishte shumë i suksesshëm, kështu që që këtu fillon. Unë mund të them diçka për shkakun lidhje me bombën. Dëgjova diku që jo vendosin pllakave çelikut të gjitha, nuk i kam këto informacione, domethënë për 30%. Mund t'i them që të tëra shpërthimet në ambientet mbyllura, sepse i ndjeri ishte dëmtuar shumë, domethënë nga deklarimet që më dhanë kolegët. Të tëra shpërthimet në ambientet mbyllura janë shpërthime shumë të rrezikshme dhe shumë dëmtuese. Tjetër efekt do jepte nëse do ishte jashtë, pra nëse ja vendosen në distap. Tjetër kur është atje, sepse mbi vendoset vala godice. Shkon një herë, kthehet dhe amplifikohet si punë e rrymës elektrike. Nëse ka vala valën, nëse është me dy shkallë, themi tani, kur kthehet për shtyti bëhet katër, po u kthyr për shtreti, domethënë në ambiente të mbyllura të masakron, le të themi. Unë kam patur rastin të shikoj një bombë që ka qenë një person i dyshuar për vendosjen në ambasadën amerikane, më duket me mbijemë që çiku nuk e di tash si histori. Dhe po ja nuk kisha bërë gati se ndoshta do të kisha bërë skenë dhe po ja përshkruaj me fjalë. Një ndriçues nga këto bateritë që na ikin drita. Kishte ajo bombë. Një ndriçues nga këto bateritë që na ikin drita. Po themi ndriçues elektrik apo këto që vendosen. Jo, nga këto, por ato drita tash nuk blehet më. Na ikin shpesh drita apo je i ri do. Ato pikërisht. Baterinë aty, një bateri aty. Eksplozivi i futur në, e kam parë live të, jo këshu me të tregun. Eksplozivi i futur në një qese plastike. Në qesen e plastikës, ngullu një detonator i zërkonshëm nga këto që shpërthejnë eksplozivet, jo detonator special, nga këto që shpërthejnë eksplozivet e shkëmbinjive këshu të gurore. Gurore. Ta që i del poli pozitiv këtu, futët të eksplozivit, del nga bateria, një nga polet, futët të eksplozivit dhe këtu është një tranzistor. Dhe mbyllet në kraun tjetër. Tek baza e tranzistorit është telefoni. Aty ishin montuar telefoni? Është telefoni. Mjafton, jo, ishin me biperin atë, po të them. Ajo ishte me biperin që është edhe më e vështirë për të gjurmuar. Pra dhe nëse biperi ishte si gjen pajisen, u përdorën kund në Izrael këto biperat? Biperi ishte. Okej. Dhe ky ishte biper. Biperi ishte. Dhe biberi e vështëson shumë që dhe në këqyre dhe tërë, dhe më thëmë, këpëton, ishte me biberin dhe ta shqisi është puna, tranzistori këtu shërben si qeles. Mi afton vetëm një mini rrymë, dhe më thëmë, që ka biberi, këndriqimi, kur ti i qonë thiri, dhe ajo hapë qelsin dhe bomba shpërthen, dhe më thëmë. Përse se e shpegova qartë. E qartë ishte, ndoshta dhe publiku mund të ketë vështirë për të kuptuar, por mënyra se si u shpegua që... Atere mund t'ja shpegoj, se duke si ku kualifikoj njerës për bomba, atere mund t'ja shpegoj, për mund t'ja them dhe një tjetër. Një dit, bukur shkoj tek një miku im, në fakt shumë kontemporan, shumë biznes elektrik, nuk kam mend me e thonë emrin, pa përpër. Jo, së është okej, është okej, mos... Edhe jo, nuk ja them për efekt reklamat, të më thonë edhe, po e kështë para bërë një bisetaj, a është një gjinjë elektrik, unë fakt profesion të parja me gjinjë elektrik, për ndaj o shpegohë këtë mi, të më thonë, pasaj kam bërë një kurs master për kriminalistikën pranë në Akademisë Rendi, jemi ke këto rekrutimet e reja që përritë vërtetës nuk kanë rezultuar të qia, nuk duke se nuk është se po komplimentoj vetën, do më thonë, dhe të marri shemo dhe policia të hapet në jetës civile dhe ndaj civilve, sepse frujmë tre si edhe, do më thonë. Ma dje dikujt, kur i vajta që të ri punësosha, nuk është si pëlqeva shumë, i thash, gjo, një inxinjer, polici mund bëhet në 12 natës për gjumë të ngresh, do më thonë, në kuptimin, tash i pa dashu t'i fe. Edhe shkoj atje tek shija dhe më tha, ata ishe herët, a i kishe futur disa module,
merresh me pompa të komandimit të pompave në distancë. Dhe nuk ka nevojë të shkojë roja në Debo, ta shikojë nga Deboja, domethënë, por ishin module kushton rreth tani mund të kenë rënë, domethënë, kushton rreth 400-500 euro. Dhe sa vajta unë tash boça që kanë këto për bomba, ata plasi gazi atje se ishin gjithë inxhinierë. I thash çfarë patë? I thash tyre sa të vit tani nga që është polista do thotë bo boç që kanë këto për bomba. E kupton tani madje tek Don Bosco do them edhe kuriozitet tjetër. Kam përshtypjen se ka ndodhur një incident që është hedhur në erë vetë vendosë si bombës, domethënë, sepse kanë ardhur një nga këto mesazhet promocionale, domethënë, dhe ka aktivizuar telefonin e bombës dhe duke vendosur, ka qenë një ngjarje Don Bosco, nuk e më ndvitin. E vetë hodhi në erë bomba. Kurse këto modulet tani janë shumë thjeshta, pra duhet bëhen target edhe i policisë, sugjeroj, përfitoj nga rasti t'ia sugjeroj. Komandimi i le themi kondicionerit nga distanca. Po, shko nëpërmjet telefonit smart të gjitha tash, me prodhimi bomë mjafton të kesh një orë minimale, domethënë, nëse do isha un kriminal, domethënë nuk e kisha problem fare, domethënë për ndërtuar një bombë. Ti prodhoja kështu pa limit, domethënë edhe me koste shumë të ulët, pas kam domethënë. Nuk besoj se kemi më. Kam zgjedhur rrugë tjetër ti. Po ja, ja u thash domethënë, kështu që krahas me teknologjinë rritet shumë dhe vështirësia, kurse në rastin konkret gjykoj që se e spëstuan pak temën, ndoshta dëshmitari nuk qihet shumë i besueshëm, klani tjetër nuk është klan do si do, domethënë, do si do, rritja e shkallës presionit të klanit tjetër, po dhe nuk është se i mungojnë mjetet financiare për përvojësi ligjore. Gjithsesi unë uroj që ngjarja të zbardhet si për çdo qytetar, por në mënyrë të veçantë për një oficer karriere, domethënë. Unë do doja të ndalesha. Doja të ndalesha faktikisht tek pjesa sepse ju përmendët pak veprimet e para timore. Kjo është një ngjarje që ka ndodhur 20 vjet para, por mos të ndalemi tipikisht tek kjo ngjarje. Çfarë do ndodhte nëse ty sot do duhet të shijoj një ngjarje të 3 apo 4 viteve më përpara, të shijoj një ngjarje apo domethënë sa lehtë është për të gjyrmuar autorin e një krimi? Tani ngjarja ka dy momente. E para njëherë fitet që janë veprime të papërsërisshme. E dyta kemi edhe një problem në Shqipëri. Në fakt do të flas nga eksperjenca ime. Ne nuk i ruajmë ngjarjet. Shumë ne rëndom kemi parë në Amerikë që zon krimi i vësh rritin, ai ta zëm një shtëpi e vjetër ose dëmtuar dhe nuk e le të aksesohet nga asnjëri dhe mund t'i rikthej sepse ngjarja ka shumë presione. Ka presionin e shefit të komisariatit që bën si detektiv, domethënë e të mërzit, ose të drejtorit që të futet në ngjarje dhe të bezdis, të krijon presion, ndoshta ai mendon se të krijon presion pozitiv, po ti ke presionin e kohës në përdorim, sepse një ekspert të zemi gatshëm duhet të mulojë edhe ngjarjen tjetër, mund të ketë ndodhur dy ngjarje njëkohësisht. Dhe këto nuk e shmangin dot gabimet. Unë po ju them me sinqeritet, unë e konsideroj veten ekspert të nivelit jo të profesionist, po them nivelit lart. Por dhe një ngjarje time po ta rishof, mund t'i gjej gjëra që ndoshta më kanë shpëtuar. Pra do të gjej mund të gjej gjithmonë gjëra që ti bën me kështu që neve është mirë që të fusim edukatën një. Përveç se na ka ndodhur shpesh, domethënë kështu gjëra historike, domethënë që hyjnë, nuk e kanë problem, domethënë shkojnë në kapin e ngasin, domethënë me atë ndoshta jo me dëshirën e keqe, por mund të bëjnë dëm. Dashi ka qenë një vrasje te komiteti myslimane i ka dalë gjurmë shefit sektorit tash aty, domethënë na kuptonte. Gjurmë kujt ishte? Shefit sektorit. Shefit sektorit policisë aty, domethënë se kishte prek xhamë, mor xhamë për propunim, domethënë një nga gjurmët ishte gjurmë. Gjurën polici, kam vajtur ke një vetvrasje në Durrës, kam historira sa të duesh, kam vajtur një vetvrasje në Durrës, në faktë ke rruga Durrësit, edhe me iden që e kur tala që në kur merë një për ADN, pasaj, kur s'kishte jo këtë koncept i ADN-s, dëmë, kjo ishte kulmi, pasaj, merë një najqime për ADN e këshu, dhe pasaj. Ja të tregoj edhe rast tjetër po ju mund të shikoj këto janë raste interesante për kulturën se si funksionon shumë vitesh në Tiranë ra bor mirë domun ka vite çfarë ndodh një njeri kishte lënë qytetar atje një furgon mielli keni parasysh si është ai furgon mielli sa pisë sa e vështirë që të gjesh gjurmë domun kishte lënë një furgon mielli aty edhe e vjedhën ja marrën e ndjekën forcat e policisë po ishte bër kishte rënë shumë bor dhe ishte gunga gropa nuk ikin dot me punë mirë nisën ta jo qarkullimi, jo policia kriminale, e mbërthejnë. E mbërthejnë pa autor ikën. Po në moment që duke unë dikën policia, kishë frenuar dhe ishte përplasur në gjamë. Dekord, përplasur në gjamë. Fillëm përpunimin për gjumë. Qatë përpunojë plur dë njëja, se do a bjën të pasë të gjurëma. Për shumë, ja, këtu në gjetë. Do telefoni që lëshin e gjishtë. Do a bjën të pasë, sepse mekanizmi i gjurëmës është mekanizm djerës o indyror. Për në që se djerës a bjën mbi plur e mbi dhe, s'ka që ngele. Andaj ka kaluar ke mikrogjurëmë të shikë, ja dhe neja këtë tjera. Për fat shikojon që disa qime flokë e pjesa thyrë.
Aty ishte kushte goditur. Po, i marr një shirit me natriban dhe i he gjurmët. Për zotin po ta them do kërceni, po s'kam mund ta them një emër shumë i njohur i policisë. Pa gjurmë ka marrë këtë artani, domethënë kishte bërë problem atje në mbledhje, e kupton? Domethënë nuk e qunte asgjë, ajo ishte autor në kokë. E di pse s'e qunte asgjë, ajo s'e dinte. E dinte shumë mirë. Po donte gjurmën që e fuste në krahasim masiv atje ke gjithë kontingjentin dhe kishte kollaj ta zbulonte, kurse ajo pjesa e flokut. Ajo do të vishte personi konkret se ti s'ke arshivën e ADN-s. Edhe arshivën e tjera dhe domethënë deri këto parametra vuan në fakt policia për mentalitet tri. Unë vërtet nuk jam i ri në mosh, po kontemporan jam në kuptimin e ndjekjes probleme. Në lidhje me atë që thashë Amerika ka rrëzuar dhe gjurmën e gishtëve, nëse kemi kohën e nevojshme do ta. Po. Ka ndodhur ngjarja e vendosjes së bombave në Spanjë, duket në një metro. Edhe u shpallë dyshuar një i komuniteti musliman i përputhën shumë gjëra, madje edhe disa karakteristika të gjurmës gishti. Jo të gjitha, nuk e di me sa e kishim, me 12 me 14, se sa më shumë të kesh karakteristika, aq më lart e arrit probabilitetin që mos gabosh domun. Sa më shumë pika ti vesh, domethënë, për ta qytur një gjurmë veshët duhet të ketë një numër karakteristikash. Nëse e bën me 4, e arrit riskun që një gjurmë e përparimit të jetë e tanë të njëjta. Nëse i rrit numrin e karakteristikave që duhet të ketë, e ul probabilitetin që të jenë të gabuar. Faktikisht e kuptimin në thojza e masakruan ato domethënë. Filluan i hetuan internetin e gjitha dhe dilin përputhshmëri e lartë. Më pas doli që nuk ishte ky autori. Dhe në këtë moment gjykata e lartë e Amerikës, ndoshta kolegët do thonë çfarë thotë ky gjykata e lartë e Amerikës, i kthehem ke ajo që tha për parimin që nuk duhet me një gjurmë vetëm, gjykata e lartë e Amerikës nuk e quan më kategorike dalin ekzistencën e gjurmës gishtit. Dhe kanë erdhur idenë e marrjes së gjurmëve të gishtit në 3D. Të jetë 3 dimensionale në mënyrë që të mos gabohet. Besoj se të pëlqeu. E qartë. Shkurtimisht avokat edhe pak për këtë çështje, sepse nisëm këtë çështja e spakut, dhe tërheqja domethënë nga akuza. A duhet të ndryshojnë strategjitë e spak në raport me zbardhjen e këtyre krimeve? Kur bëhet fjalë për indicie, siç kemi SKCC apo edhe rastin e ngjashëm ku kemi një dëshmitar i cili ndoshta nuk mund t'i treguar korrekt në ato që ka thënë. Shiko, unë e thash që nuk është e lehtë të shkosh para gjykatës në rastin konkret, sidomos kur janë ngjarje të tilla të cilat janë ngjarje të rënda. Në rastin konkret besoj që prokuroria posaçme do duhet kishte marr kohën maksimale minimalisht, që do thotë kohën maksimale të hetimit. Pra për të bërë akoma, nuk e di, hetime të mëtejshme kishte parë mundësi të tjera dhe më pas ndoshta se ndonjë edhe një artifist tari çelte tash për në mënyrë që si të kishte mundësi që më pas të shkonte para gjykatës me një konkluzion. E para, e dyta, mund edhe të ishin bashkuar çështjet. Pra, nuk kishte pse vetëm pikërisht për këta dy persona, pra nëse këtu akuzohen shumë të tjerë, pra mund të bëhet një hetim në tapet, pra me gjithë përfshirës. Me gjithë përfshirës për gjithë. Dhe në fund fare le të dalin që kush ngelin rjet ngel. Ata të cilët realisht me këto prova që janë, aksa janë, mund të ngarkohen për përgjegjësi penale, këta pastaj mund të shkonin përpara gjykatës. Pra, për mendimin tim, copëzime apo coptime etj. Është pak problematik, sepse shiko. Ne duke sigurisht e kemi ngarkuar gjithë këto barë spakut, pra çdo lloj gjëje spaku, korrupsioni spaku, pushtetarët etj. Madje mund të ndihesh me janë kjo pjesë politikës faktikisht kur kanë në arrest apo kur kanë po ka gjyqtar civil, ëh, diska thuhet spaku, po vin shumë gjyqtar civil që bëjnë ashtu gjyqja atje. Unë paktën kam pas rastin tim dhe treqja ishte civile. Të deleguar. Jo, më falë, penale. Treqja ishte penale, po jashtë spaku, ndjes, për mos korrektesën. Atëherë gjyqtar nga pak nga apeli penal, vinë të deleguar nga deleguar penale, një gjyq që kam qenon me cilësinë e ekspertit të audios, dhe gjykon në cilësinë e gjyqtarit. Treqja ishte penale, jo e spaku. Patjetër, janë të deleguar. Okej, është pranueshme, pra është ka parashikuar ligjit. Okej. Dakord, po e thash se sigurisht mund të shkak ngarkesë të dhurojë, kjo ishte ndryra ndoshta. Është që realisht, pra nuk të duhet të kemi parasysh që ai puna kryesore normalisht veprimet e para hetimore, sepse duhet i marrim step by step, pra puna e para hetimore është e policisë. Shtrati për të punuar faktikisht edhe në këtë çështje është pikërisht ajo çfarë kemi nga vetëngjarja në momentin e parë, ose më thënë në momentet e para që ka ndodhur ngjarja. Çfarë kemi aty? A është bërë kryerja
ashtu si duhet, a janë marrë të gjitha elementet e domosdoshme, duke u hequr nga prokuroria fatikisht të hetime, se bëhen ca gabime fatale, thamë edhe radhën e kaluar, e kemi thënë këto që ndodhë vrasja nuk shkon prokurorja së vendjari. I prokurorit gasë. Në një ndërgjët vogël, atëra, jo vetëm për vrasja, po parcel me 1.000 rënd, 10.000 rënd, kanabisi. Për plasje e 2.000 nga 100.000 euro, 1.000 të shi, edhe për këto më duhet të këtë, dëmi prallor, dëmë. Për tjetër. Për tjetër. Pra, që duhet jetë, dhe të shtoj numërin që se s'kam prokuror. Po tjetër. Normalisht të duhet pas parasysh që është ndort policë. Ku ti gjen? Nga magjistrati i ri. Ku do? Dhe e tham nga avokatët e tij. Sidomos për mendimin tim, duke qenë se ka kaluar dhe shumë kohë. Kjo bëhet shumë herë më e vështirë. E kuptoj. E tha Dartani, pra bëhet shumë herë më e vështirë realisht në mënyrë që ti ta provosh një gjë përveç se ku mund kemi në rihapin, po them të çështjes, mund kemi situata të reja, ndryshim kushtesh, ose indicie kaq të forta të cilët na kanë çuar tek një provë re, e cilët domosdoshmërisht besoj që hap një spiralë të re fatikisht për të shkuar në gjykatë. Diçka por... lidhe me dëshmitarin. Ai vit dot në seancë, nuk vit dot në seancë. Tash ai nga natyra dike ka përballë dhe ndoshta ndihet i kërcënuar. Ne flasim për luftëtarit, po, që ka qenë dëshmitari çështjes. Po shteti ka për detyrë, nëse duhet të zbardhë një ngjarje, edhe për një emër kaq një orë, shteti ka për detyrë familje, prindër, motra, vëllezër, me në mbrojtje, kthehemi dhe ke hy. O thuaj një gjë, në qovë se këndë më të thuash, jo po zvinë gjyqë se më shef kjo e më shef aji, se pak të nga medet i kam të e fratësëm. Mm-hmm. Ta që e more për si për të thuash që të themi autorës filani, gjithë borë në avokatit i është fush avokatit, a e të do të garantosh provën gjukat, të thuash me gisht, së mund të thuash me telefon që është filani. Që që në këtë kuadrë dhe a i ka pjesën e vetë të cënushmëri së njarës. Se përse ka një gjë, një shqiptarët në gjitha medet, ko të fundit fatikisht përbëhen profesionistët në kuptimin e debateve, të ndryshme që përbëhen mes profesionistët, realisht po kuptojnë se çfarë përbën provë, të do duhet pesë leksione pa fund në raste konkrete. E keni dëgjuar besoj debatin e fundit që është bërë në lidhje me të gjitha këto përgjimet e enkroçatit dhe SKSC. Mm-hmm. Kemi trajtuar debatet, e kemi trajtuar edhe këtu shumë herë. Është një debat shumë i madh, në kuptimin që nuk mjafton qoftë edhe ajo biseda që është bërë midis atyre dy personave, qoftë edhe për një aktivitet të mundshëm kriminal, nëse realisht nuk ka ndodhur. Është për kjo është aja e gjithë. Dëshira mund kemi plot në transicionin. Po do të ndonë për ato tona tani çfarë ndojmë. Nëse konvergon pikrisht ajo çfarë është? Do të vjesi matrica. Tak me veprimin dhe pasojën që ka ardhur, ajo është gjë e mbyllur. Historia e mbyllur. Bëhet dhe lidhet po themi qarku. Dhe kohët e fundit, tashmë, po ne po kërkojmë dhe po duam që jo, e me që ti e ke thënë këtë këtu dhe ku ishte tjera përbëm provë, këtu bëm atje. Do jeti debat shumë i madhë për këto, dhe prandaj që kërkohet shumë herë përmendimin tim më tepër, profesionalizëm si nga organe akuzës përmendimin tim dhe gjithë aktorët e drejtësisë në përgjithësi, të cilët kohët e fundit po japin një kontribut të madhë. Dikur këta e keni në për, po themi, mediume, nuk ekzistonin fare. Janë pozitive për mua. Patjetër. Ky lloj shkëmbim debati ose që bëhet apo diskutime të shumta është në funksion po për mendimin tim pozitiv të gjithë. Hapja e lojës specialistëve të fushës për mua është shumë e mirë. Absolutisht. Jam një kontributit kryesor të sotë ditë, domethënë. Do pra ajo që nishte, sepse realisht ama specialistëve. Specialistët po flasin, tani nuk po ecim shikoj kemi se çfarë nuk ndodh, ku kush nuk kemi marrë për sigurt të ftojnë specialistë domethënë. Jo, jo, kishe vënë kaosin të si me gjithë. Nuk e ka vetëm po kemi të ka drejtë fjalës po. Sepse prandaj vendem në një herë kur nuk ke kështu profesionistë. Është vërtet kemi parasysh, shikoj, do të kemi parasysh një gjë. Unë do mbrojtë në time, kështu që... Jo, ka pasë, do të kuptojmë. Problemi është që nuk dënon do të njëri vetëm thjesht, sepse kështu krijohet bindje, nuk është me bindje kjo punë. Në thjesht se kanë bërë një bisedë dhe vepra s'ka ndodhur. Edhe kjo që ne trajtuam deri tani e vërteton fiks pra atë që duhen provat. Kur nuk ka provat do të jenë për te çdo dyshimet. Pra provat do të jetë efektive, provat do të jetë po themi e prekshme, e patjetërsueshme, do të krijoj realisht atë bazën reale. Le të shpenzohen ke veprimet e para hetimore, le të shpenzohen. Për mua, unë ta xhon lekë, të rritin personelin. Po. Janë shumë të mira administrimet e para. Kërkon shumë herë më tepër dhe për dhe për ta mbyllur po themi këtë pjesë, unë besoj që kemi hapa përpara fatikisht. Nuk, sidomos normalisht edhe nga SPAK-u. Mm-hmm. Pak më shumë në prokurit po themi të
të rrethe vo të ridyshuar përgjithshme pranë gjykatave të shkallës parë, lë për dyshuruar akoma. Vazhdojmë dhe ecim me atë idenë. Shiko, kisha një rast fatikisht në një çështje administrative, nuk kam dashur kur ta përmend, por kjo pjesë e spakut ishte për një problem, për një akt administrativ, don, që ishte aty dhe dikush i kishte hequr nga puna këtë personin dhe duke qenë se spaku e kishte marrë, po themi, jo të pandehur, po thjesht paktësi si person që ka dieni për një fakt penal etj. Etj. Këtë personin, kryetari bashkisë e heq nga puna. Sepse shkoi në spak. Pse ka shkuar në spak? Dhe ç'është më e keqja, pa u provuar asgjë, pra jemi akoma në ajër, pa u provuar asgjë, ç'është më e keqja, mbi bazën e këtij, po themi, këtij arsyetimi ose të këtij motivacioni, arsyetimi që kishte bërë, po themi, kjo njësi, ose X kryetar, gjykata vendos fatikisht që një farkutimi ta shkarkoj, ose më temi, mos ja pranoj pa din, sepse ka elemente që ka shkuar spak e tjera tjera, nuk do të thot asgjë. Kushdo mund tjetë objekti spak. Edhe ne sot të tre mund të thrasim në spak. Por kjo është krijuar kjo lloj miti, e kupton? Dhe gjykata nuk mund të krijojë këtë lloj gjëje. Kanë pak, sidomos prokurorët e spakut, kanë pak arrogancë këtu. Do jo, nuk e kam, më kam shkruar këtë lloj miti, që shikon, në çështë po vjen në spak, ose le të them, autoritet të prokurorit. Nëse ke shkuar në spak, po fëmijë, grum, se ndoshta kjo mbaruar, ndoshta kjo fitu për shkak të problemit që ka pas drejtësia në vitet këtu. Kam eksperiencë personale, nuk e se po ankoha vetë të them diçka. Spaku një herë duhet, nuk e di si është me fondet, duhet pajiset me fondet. Po jo them një rastin tim, unë kam qenë ekspert në një çështje, ekspertim audio. Tash po pyes auditorin, ja jo vetëm. Bëhet një ekspertim audio për 48.000 lekë reja, se ka një VKM të shtrëmër domethënë. Ajo është. Ajo është për dysheme, që ti të mos ta ulësh më, pra të të marrësh 80.000 lekë që nuk është për tavan. Pyetja tjetër është, sa është paguar për Geron Xhavën? 20-30, po pse s'duhet marrë eksperti shqiptar 1/5 e vlerës ose 1/6 e vlerës? E dini ju që ajo VKM për mua duhet të shfrytëzohet. Absolutisht, po bëhemi se bëhet në gjykatë kushtuese, sigurisht. Nuk ka lidhje për çdo. Po po. Gjithatë. Jo, flas për audio, nuk flas për grafikë. Po nuk mund të kesh i bie që nuk e di. Jo, ekspertët në timin marrin sa. Eksperti do të shkojë në thes. 4 herë. Po. 4 herë, 5 herë. Me 480 atje, me 480.000 lekë vjet. Me 480.000 lekë, 48.000 lekë reja. Kishë pa mundë, madje është 40.000 lekë, se ku ko është pa të vëshë, pra kur nuk ti subjekti të vëshës. Kështu që... Pra qëfar prej spaku të një kushtë? Skandalozë, pra qëfar mund gërë? Kjo mund duke shumë interesantë. Por mendimi tim, ajo do duhet... Ka vendim gjukate për këtë 28.000 lekëshin, ishte akti 3, ore, ka më konkret, nësi ka marrë akoma para. Dhe ne avokatët, fatikisht, e këtë e përdorim mjaft. Atë e kështë mbrojtjet e klientëve tanë që po themi të bëjmë atë avokatin për mos paguar shumë etj. Por realisht do duhet merret hapa. Ekspertët ndërtimi dhe topografëve nuk ka problem gjykata. I paguan. I lejon me shifra. S'ka më pak se 80.000 lekë reja apo 100.000 lekë reja janë të paksë. Atëherë unë thënë kjo ndoshta kam përshtypjen që kësaj do duhet t'i japim një tjetër hapësirë. Ne kam përshtypjen do t'i japim në vijim këtu në Sken Film. Patim, asë duhet ta godasim kushtuese. Duhet të presuar. Jo, ka një diçka, ne po themi që kërkohet një ekspertizë sepse gjykatat në përgjithësi janë paguar atë ekspertimi, ka një diçka. Thënë që ekspertimi është themeltar. Po patjetër, pra sepse qoftë civil, qoftë penal. Merret si provë apo jo? Në fund. Jo, merret si provë. Është do t'jap një skup është bazik. Gjose bazike. Do atëre. Ky ishte rasti i spakut, jam paguar në masën 400.000 lekë reja nga gjykata e APR-it, prokuroria, kuptohet. 400.000 lekë të vjetra. Të reja. Po mas 2 vjetësh dhe me lejen e prokurorit përgjithshëm për skancë, do të themi gjë shumë bukur. Ndodhi ky debat në gjykatën e Korçës. O, ekspert, kaq lejohet, fillon, i thash, të lutem. Kaq ora, pse tha 20.000 lekë orën, po unë si jam punëtor aeroporti, thash, jam ekspert. Ndiqim me mendës se s'është. Po punëtor aeroporti merr më shumë. Po mimi dakord, domethënë, ku do përfundojmë? Gjithsesi, vendosi gjyqtari lerën 200.000 lekë reja. Nuk është se isha i kënaqur, po thash bëhet kazus të paktën, krijohet precedenti dhe ecën situata. Në Korçë, 3-4 vajtje në Korçë, mos duket se asgjë, s'është rrugës i le ato. Jo karburanti, do është një çabuk rrugës, e drekse zori s'do të shfalë në zhevuri. Është njerëzore. Po thonë është njerëzore. Merr vendim gjyqtari. Çoj praktikën pranë kancelarit, ndiqje se është shumë e bukur.
që e praktikën pranë kancelares, e kanë dërguar në këshill të lartë gjyqësor për të bërë pagesën time. Dhe është bërë pagesa me urdhër të sekretarit përgjithshëm që gjera, asim të falenderoj asemin se ditë më. Pra, zërë 200.000 lekë që i miri, sikur do e mërosha gjyqtar. E kanë shpërn, do më dhënë, mori vendim gjukata që avokatit i shumir është detyrus dhe përgjësia është gjyqtarit, do më dhënë, s'ke pun fare, t'je i financier aty edhe do t'i rish gatitu, do më dhënë, vendim gjyqtar financier, prokuror, gjyqtar e mori vendimin për vlerë. Ma t'i detyre. Tha, e qojnë në këshill të lartë në KLG dhe janë paguar, kuptohet me shumë vonesë, do më thënë, kështu që këto, flasë për mua, flasë për avokatë, për mërë rasin tim, kështu që duhet hapë ke lojë. Për mendimin tim, aktet e ekspertimin të shumë të rësishme dhe duhet shikohet ras pas rase, duke bërë një analizë të sakt, edhe të shmimeve, me thënë të drejtë, ose të asaj qëfar, po themi ka shpenzuar eksperti, gjatë saj kohë, nuk e kam në kuptimin e pjesës të mjetëve që ai përdor në lidhje me këtë të kohë. Më shumë thjesht mund duhet stimuluar një ekspert për të prodhuar rezultat pozitiv, ose nuk mund të parasysh diçka një ekspert i cili është në mbetim. Pra mban përgjegjësi për atë që bën, sepse pikërisht konkluzionet dhe rekomandimet që ai jep në akt ekspertimi, pjesa më e madhe janë zgjidhje çështje. Është zgjidhur çështja në themel. Sepse prandaj merret për një mendim specializuar dhe nuk mundet, thot për mendimin tim, ta po themi ta vendosë në shifra qesharake, kur faktikisht kërkohet diçka tjetër. Por duke mos abuzuar, duke bërë një analizë saktë, patjetër, më duhet marrë tashmë një referencë. Kjo është absolutisht. Një pastrose që kishin falsifikuar kontratën, edhe po thuja bëra falës, domethënë, çfarë do të merrni asaj? Ne jemi njerëz, domethënë, ne flasim kur puna është e rëndësishme. E qartë. Hapësira ka, nuk kemi dalë përse shumë, kështu që do duhet marrin atë që na takon. Ne do të merret edhe spunë nga kjo emision, po sigurisht edhe një reagim nga ju do duhet.